Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Përse duhet të ha një rrush gjdo di, ja sekreti që fshiet nga të gjithë. Të konsumuarit e rrushit arin të ndihmoj në parandalimin e së mundjeve të Alzheimerit. Kjo është të përfundim i ja arritur nga ullëntuesit e Universitetit e Kalifornijës në Los Angeles, pas përfundimit të një studimi financiar nga konsumi i produesve të Kalifornisë dhe i botuar në revistën Geteronologjis Eksperimentale. Si pas ekspertve të cilët kanë ndjekur një grup të njerëzve që paracis një prishen e ershme të gujtesës, konsumi rrushi dy erë në ditë për gjashtë muaj zvogullojë rënjen metabolike të zonave të trurit të shkaktuara nga sëmundit të Alzheimerit. Por cilat janë efektet të dobishme të sëmundive të Alzheimerit? Pjesmarsit e studimit të ndanë në dy grupe. Grupi parë mori edhe në trajtim pa polifenole të rrushit, dërsa grupi tjetër mori trajtime e rrush të barabart me redhë dy gota lënë kër rrushi në di. Në fund të periudës e studimit, ata që konsumoni e rrush, të reguan në pozitive në metabolizmin e trurit, të lidhur me përmirësimi e njohes, vëmëndjes edhe të kujteses. Ndërsa ata që morën trajtime par rrush të reguan një rënje të metabolizmit të rajoneve kritike të trurit, të lindur akresisht me sëmundjen e Alzheimerit. Polifenolet e rrushit janë antioksidantë që sjellin kaq shumë përfitime të tij. Reduktimi i dëmtimit të qelizave të trurit së bashku me rrjedhjen dhe përmirësimin e gjakut ndikojnë pozitivisht në shëndetin e trurit dhe në rrjedhshmëri, sëmundje që prekin atë përfshirë këtu edhe Alzheimerin. Mundohuni ta përdorni sa më shumë dhe sa më gjatë gjatë periudhës kur rrushi është i gjendshëm në treg. Rezervatroli i rushit është tjetër burimi antioksidantëve që kundështon edhe rënjën e kujtesës vështirësit për të mësuar dhe rënjën e humorit tipik të moshat dhe treta. Rushi përmban vitaminën C, antioksidues dhe substanca stimuluese të imunitetit. Rezervatroli gjithashtu lua një rol kryesor në pastrimin e radikaleve të lira dhe mërë pjesë në formimin e kolagenit. Rushi përmban vitaminat të grupit bësë si që janë bënjishet dhe vëdyshi, tonifikues të sistemi nervor dhe shumë element vital të ti. Gjithashtu, përfitimet që do të marë trupi juaj nga rushi janë vërtet të mëdhaja. Kokrat e kuqit të rushit janë në plot dhe përplot me celulos dhe pektin, gjë që para gjithë një arsye përsa rushit konsideruat si fruti që ndihmon me tretjen, pastron trupin nga toksinat e leminon ujën e te për të trupit dhe ka funksionet diuretike. Rrush është i dalë në mënyrën e të ushqyërisit në vjesh pas i si tonifikues natural për organizmin, sa si e fosforit dhe kalciumit është do mazdoshme të dhe metabolizohi nyje dhe kockat. Për të rekomandojt konsumi e rrushit gjatë të shërimit ndaj sëmundjeve ose lëndimeve të kockave. Por cilat janë efektet shëruese dhe dobi prurse? Rrushi është një burim shumë i vlevë shumë i fitokimikateve bioflavonoide që ka në potencial antioksidues, përkatësisht mbrojnë në qelizat nga efektet të dëmshme të radikalive të lira. Theksimi në gjyrës së rrushit në nënkupton përdorimet të fort të bioflavonoideve, po një feloli që gjendet të rrushit, por edhe të vera, inaktivizon radikale të lira. Rrushi kuj përmban pigment antiocianine nga grupi fenoleve bimore që funksionojnë në njashëm, si kurse likopenit të tomatet, si dhe antioksidantët të fuqishëm. Këto pigmente bimore japin gjyrën e kuqë frutave dhe perimeve si grep fruti i kuq Shegra Shalqini, Luleshtry dhe Qërshi dhe Lakra e Kuqe. Ka të shmi se konsumi e rushit për qarkullimin në e gjakut nëse keni probleme me presionin e lartë të gjakut. Një gotë verë në ditë mund të ndikoj në ullin e rezikut dhe sëmundjeve në zemër. Si antioksidant në rushin ndikon edhe në mbrojtjën e mushkrive ndaj sëmundjeve që lidhen me mpirjen e duhanit. Vitamina A, vitamina C dhe vitamina E që gjendën të rushin mund të ndikoj edhe në ruajtjën e shikimit. Viteve të fundit, rushi është bërë një faktori i rëndësishëm në industrinë e kozmetike. Farat dhe lëkura e rushit është e pasur me polifenole dhe antioksidantë që luftojnë në kundër radikaleve të lira përgjegjëse edhe për plakjen e lëkurës. Të gjitha këto substanca bioaktive të rushi, vera dhe farat përdoren për pastrimin, masazhimin, peeling, maska për fytyrën dhe për trupin. Në sezonin e kokrave siguroni që të konsumoni rrushin e plot i cili mund t'i ofrojë trupit tuaj edhe shumë benefite mjaftë të rëndësishme. Duke konsumuar një filxan me kokra rrushi do të gjeni 27% të dozës e rekomanduar ditore të vitaminës C, 28% të vitaminës K. Si pas të dënave, për më tepër, rrushi është i pasur me vitaminën B6, fiber, kalium, mangan dhe antioksidant. Këto të, të fundit ofrojnë në mbajtje për mbrojtje në organizmi ndaj sëmundjeve si diabeti dhe sëmundjeve të zemrës. Disa prej përbërstve të shumë dhe të këti fruti dhe të verës së prodhuar për ti, ofrojnë në mbrojtje kundër sëmundjeve në zemrë. Ka studimet dhe cila vë referojmi që konfirmojnë se arrushin ndihmon në ullje në tensionit të gjakut dhe të kolesterolit. Ndonë se arrushi është një frut me një përmbajtje të lartë të shëqerit, a ka nivellet të ullta të indeksit të glicemisë ekspertë të thonë se përbërstit bimor të ti mbrojnë organizmin nga rritja niveleve të sheqeri në gjatë. Përbërstit bimor të arrushit si që në rezervatroli, luteina dhe zë akanthina, mbrojnë edhe për sy të tuaj dhe gjithashtu ofrojnë një mbrojtje më të mirë të syrit nga glaukoma. Minerale si kalciumi, magnezi, kaliumi, fosfori dhe mangani janë të dobishme në shëndetin e kockave. Këto minerale që gjendën të rrushi kanë një efekt mbrojtës për kockat. Vitamina dhe mineralet që përmba rrushi janë në të pasur me përfitimet të mira për sistemin imunitar dhe pa isin atë me mekanizmin e duhur për të ambajtur të mbrojtur nga infekcionet dhe nga bakterit. Rezervatroli që përmban me shumic rrushi aktivizon genet që nga dalësoj në plake dhe nëzit i e gjatësi në tek njeriu. Inflamacioni kronik lua një rol kryesor në zhvillimin e sëmundjeve kronike si që janë sëmundjit e zemrës, diabet, reumatizme dhe sëmundja autoimune. Kokra e rushit mund të konsumohen edhe të shiojnë të fresta të ngrira në formën e lëngje ose në verë edhe të patretur. Për përfitime më të mdha sugjerojt të konsumoni rush të freskët të stinës për të marrë të gjitha vetit e ti në shëndetin tuaj. uaj. E vetit antioksiduese të rushit ndihmojnë për të mbajtur atë në në nivelin e kolesterolje si pas health line. Rushit përmban fibra dhe acidejnë dyrore dhe cila ndihmojnë në luftën kondrë kapslëkut. Në rastin e diare si janë të dobishme gjithet e rushi të zira në ujë për e thë një orë, përshilohet të pjetër e thë një gotë në ditë. Falvetiva antioksidu e se kjo frutë parandalon rëzikun e tumoreve si dhe pastron mëlqinë, sigurohet që së mundjet e lëkurës mund të mbajen më lërë. Rushi përmban vitaminën b bëtret, cila është ajoj që ka veti antibakteriale dhe antiflamatore në rastin e akneve. Vitamina B2 gjithashtu është e nevojshme për të luftuar radikalet e lira dhe cilat janë përgjejtëse edhe për plakjen qelizore. Arrushi për sasi të lartë të kaljumi dhe pak sot dhe ndihmon kështu të gjitha ta që vuaj nga hipertensioni dhe së mundit të veshkave. Arrushi e shumë i dobishëm në rastin a anemis dhe mungesës e mineraleve pasja i përmbanë sasi të konsideruashme të hekurit në shëndetin tuaj. Antioksidantët të rrushi i zi luftojnë radikale e lira të cilat shkaktojnë në sëmundje të zemrës. Antioksidantët të rrushi i zi ndihmojnë në trajtimin e hipertensionin dhe inflamacionit, por edhe përmirsojnë në funksionin e enve të gjakut. Antioksidantët lua një rol të rëndësishëm në mbrojtën e trurit kundër luatjeve të humorit dhe humbjesë kujtesës. Studimet kanë të reguar se njerëzit që tojnë në, në zonën e mezdeut, janë më pak të rezikuar nga formimi përdes e syrit dhe problemeve të shikimi. Kjo i atrubuhet sidomos do kosumit të rrushit dhe që pre vlerave të ti më të larmishme. Ndonë se të kufizuar a studime të regojnë se rrushi në përgjithsi dhe a i ziu në veçanti, janë burime të shkëllqyërat të melatoninës. Kjo hormon ju ndihmon jo vetëm për ardhin e gjumit, por edhe cilësin e ti. Ekspertë thonë se ngrënja e rrushit e zi në mbrëmje për mirësën e gjumit. Rrushi e zi mund të përdore në salatët të frutave të kombinuara me lëngje të hajt me kosë ose veçmas për një shëndet më të mirë. Ndaj, qëfar prisni? Shto e një atë pjesë të, të djetave tuaj e ushqimore për të marrë edhe vlerat kryesore të shëndetit tuaj. Pas e rrushi, qofti zi ose i bardh mund t'i api efektet të mrekulueshme në sistemin tuaj imunitarë. Informacionet në këtë video ka në përqëllim të plotësojë të mos të në këshilan nga mjeku juaj ose ofru e i kujdesit tuaj uaj shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, prake, ndërve primet, ose efektet e tyre negative që mund të keni në shëndetin tuaj. uaj. Pas ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuaj.